pa ka një specifik tjetër nga kampionati ku 90 minuta ndajnë rezultatin e ndeshjes, kurse këtu duhet luajmë dhe me llogarinë e ndeshjes së dytë, që do të thotë që nuk mund të kalojmë në aventurë që ndeshjen e parë, do të jemi shumë kujdesshëm, sepse na jep mundësinë dhe ndeshja e kthimit që të kemi kohë rekuperimi për ndeshjen. Flamurtari mund të ketë probleme, nuk e di nga më të ndryshmet, ama kontingjenti, trajneri, stafi janë pa ato që kanë mbyllë kampionatin. Kështu që nuk besoj se një lojtar ku futet në fushë mendon problemet që ka. Futet dhe jep më të mirën e tij për të arritur atë rezultat. Ne besoj jemi të kënaqur me atë kontingjent që kemi, do punojmë atë kontingjent që kemi dhe shpresojmë që t'i marrim më të mirën dhe jemi të mundur që ta përballojmë dhe dy kompeticione. Shohim që ekipi është në maksimum të formës dhe them që jemi gati për çdo lloj gare.